momentalisht për rajonale me zgjedhjet e kryetarëve që shoqata rajonale në pas kanë perë shumë të madhe vote, gati 50% votave edhe për zgjedhjen e presidentit të ri të Federatës Shqiptare të Futbollit. Manipulimi i zgjedhjeve në futboll ka përfunduar me dy persona të vendin hetim. Report Televizion ka mësuar zyrtarisht se janë vendin hetim kryetari i shoqatës Erzeni të Shijakut, Marius Shahini, si edhe antari Fundim Dollaku. Shahini dhe Dollaku kanë shpërdoruar detyrën dhe kompetencat duke përfaqësuar shoqatën e klubit futbollit Erzeni në mbledhje dhe në votime, kur u zgjodh të hënën drejtuesi i shoqatës rajonale të Durrësit, por e kanë bërë diçka të tillë pa lejen e drejtuesve të bashkisë Shijak që zotrojnë klubin Erzenit në zgjedhjet për shoqatën rajonale të Durrësit. Diçka që është ndjekur edhe në rrugë ligjore, por problematika të mëdha ka pasur edhe me zgjedhjen e shoqatat rajonale të Fierit në Shkodër, po ashtu ku zgjedhjet nuk janë zhvilluar, por nuk ka transparencë edhe në Tiranë është shumë e vështirë pra që kandidatët për kryetar të marrin edhe listën e antarëve që votojnë, ndërsa sot po votohet për shoqatën rajonale të futbollit në Elbasan, ku sërish pra nuk ka transparencë në lidhje me atë se çfarë ndodh. Ndërkaq është gazeta Panorama Sport që ka zbuluar se Armand Duka ka shpërdoruar dhe paratë që FIFA i ka dhënë klubeve shqiptare gjatë pandemisë. Nga 2.1 milion dollar, federata dërhoqi 1.6 milion dollar në 2020 dhe pjesën tjetër në vitin 2021. FSHF ka deklaruar se ka shpërndarë 710 milion lek nga buxheti i saj për paga lufte, por nuk bën transparencë për paratë ardhura nga FIFA. Ndjekim material të përgatitur edhe rikthehemi në studio. 2.1 milion dollar që duhet të shkonin për të ndihmuar futbollin shqiptar të prekur nga pandemia janë zhdukur nga Federata Shqiptare e Futbollit, që udhëhiqet nga Armand Duka. Këto para janë dhënë nga FIFA me tre këste për të ndihmuar federatën, ndërsa rezulton si janë tërhequr nga institucioni i futbollit shqiptar, që edhe njëherë përfshihet në skandale financiare. Sipas gazetës Panorama Sport, FIFA ka akorduar një shumë prej 2.1 milion dollarësh, ndërsa përmes dokumentave faktohet se FSHF ka tërhequr 1.6 milion dollar gjatë vitit 2020 dhe 500 mijë të tjera gjatë vitit 2021. FSHF ka deklaruar se ka shpërndar një fond për 710 milion lekësh nga buxheti i vet për paga lufte në futbollin shqiptar, ndërsa për pjesën e parave të dhënë nga FIFA nuk ka transparencë. Po ku shkuan 2.1 milion dollar? Panorama Sport shkruan se nuk ka asnjë sqarim se ku shkuan fondet e FIFA-s, por dyshimet janë se mund të jenë përdorur për ndërtimin e zyrave të reja të FSHF-s ose janë përvetësuar nga drejtues të FSHF-s. Kjo nuk është hera e parë që federata përfshihet në këto afera, pasi më herë zhduku para që vinin nga FIFA nëpërmjet fondit të solidaritetit. Ndërkohë po sot, policia ka njoftuar se ka nisur një procedim mbi zgjedhje që FSHF organizoi për shoqatën rajonale të futbollit në Durrës. Antarët e shoqatës së KF Erzenit, Fundim Dollaku dhe Marius Shahini, kanë falsifikuar firmat për të votuar në favor të kandidatit që mbështetet nga Armand Duka, me qëllim përfundimtar manipulimin e zgjedhjeve për president që FSHF do të organizojë në fund të shkurtit. Në lidhje me gjithë këtë situatë që është krijuar, kam kënaqësinë që të kem në komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it Rudi Vatën, ish-kapitenin e Kombëtares shqiptare. Rudi, mirëdita, ju përshëndes nga Report Televizion. Është mëdhe, si jeni? Faleminderit, kënaqësi që jemi në komunikim së bashku. Besoj edhe këto materiale që ne përcollëm edhe i ndoqët, por keni qenë në kontakt jam i bindur edhe me atë se çfarë ndodh. Fokusi kryesor është tek zgjedhjet për president, ende nuk ka një datë. Në fakt, Armand Duka ka shprehur dëshirën për një mandat që do të thotë i gjashtë. Mirë po, ka shumë parregullsi dhe manipulime dhe persona nën hetim madje për zgjedhjet për shoqatat rajonale që tashmë kanë një numër shumë të madh të votave. Cili është komenti juaj? Jo, komenti jem unë mund ta përmbledh me pak fjalë. Unë e kuptoj që në Shqipëri këto janë fenomene normale, që normalisht nuk shfaqen vetëm tek institucioni i futbollit. Në çdo zgjedhje që bëhet në Shqipëri, në çdo situatë fushate të tillë, gjithmonë ka njerëz që angazhohen maksimalisht për të ruitur territoret e tyre. Bëhet fjalë thjesht për luft klanesh, sigurisht që futbolli është një institucion tepër i rëndësishëm dhe tepër fitimprurës.
Dhe sigurisht që Armand Duka është shumë i interesuar me Rudit pozicionin që ka, sepse ja ka pa hajrin. Ja ka pa hajrin në aspektin personal. Për sa i përket asaj në aspektin kombëtar, mendoj që futbolli shqiptar ka humbur shumë nga vlerat e vet, ka humbur shumë nga në aspektin e integritetit, në aspektin e besimshmërisë, edhe në aspektin e qëllimit për të nxjerr talente për të bërë futbollista të vlefshëm për ekipin kombëtar, gjithashtu edhe për trajnimin e trajnerëve në mënyrë që ato të jenë e ardhmja e Shqipërisë, pra e përfaqësimit Shqipërisë. Në këto aspekte është punuar pothuajse zero. Për sa i përket pastaj situatave të tilla që flitet për zgjedhjet, sigurisht që këtu bëhet fjalë, siç e tha edhe pak më parë, është luftë klanesh për të zhvilluar një territor tepër të rëndësishëm dhe për ta pasur në kontroll sepse ka fitime tepër të mëdha. Por mendoni se Duka po bën gjithçka që të marrë një tjetër mandat dhe këtu le themi dua të të kujtoj edhe situatën që ju keni pasur në 2010-ën kur keni kandiduar për president federate. Dhe ti ndoshta e di më mirë atë se çfarë ndodh, ku nga premtimet më pas edhe numri votave që mori ishte shumë ndryshe. Shiko, po un kam pas një eksperiencë të jashtëzakonshme dhe nga ajo eksperiencë kam kuptuar shumë mirë se si funksionon edhe sistemi shqiptar dhe mentalitetin për gjithësi. Kam bërë se si ka mundësi që shumë meshkuj shqiptar angazhohen në një mënyrë të jashtëzakonisht male për të mbështetë keqen dhe për të sulmu të mirën, pra për të sulmu të ardhmen e tyre, për të eliminu të mirën dhe luftojnë, angazhohen dhe po të imagjinoni ju këto energji që këto njerëz i harxojnë për të mbështet një të keqe, pra një diçka që nuk ka perspektivë, një diçka që nuk i vlen për të ardhmen e fëmijëve të tyre, për të nipave të tyre, stërnipave të tyre, angazhohen maksimalisht dhe kjo mban përshtypje si ka mundësi që shqiptarin e tërhek klani i keq, jo njeriu i rregullt, i drejt, serioz, me integritet. Pra shqiptarët bajnë autogola non-stop, pastaj ankimet vinë. Po të shikoni gjithë këto burra shqiptarë që kanë pasë në kontrol të bolin shqiptarë 20 vitet e fundit, kanë nërtu një situatë kaotike, një situatë nepotizmit, një situatë nuk flitet në Shqipëri për një mentalitet punët, për një mentalitet sakrificet, a keni dëgju ju që të flasin njerëz të veçantë për futbolin Shqipëri që të krijojnë një situatë me njerëz ku njohin punën, ku njohin sakrificën, ku njohin djersën, ku njohin si thosh kompeticionin e nershëm. Pra nuk ekziston një frymë profesionale, një frymë e nershme, një frymë e drejtë, por gjithë njerëzit, po ti shikosh, gjithë i kanë makinat e mira, zyret e mira, por për trupin e tyre nuk janë gjendje mu kujdes dhe duhet të mendojnë për me rregullu trupin e një futbollisti të tashëm të ekipit kombëtar. Pra, është thjesht, duhet të them që edhe ajo që shikoj tepër, si ka mundësi që këto njerëz me siguri do të ekzistojnë, do të jenë i injektuar me një vaksinë e cila i ka myt njëstin ose emocionin energjegjës, sepse po të jesh njëri energjegjëshëm, nuk mund të gabosh me qëllim. Pra, kur je energjegjëshëm, je edhe i përgjegjëshëm. Kështu që aty janë bërë shumë masakër në futbollin shqiptar, edhe sigurisht që vazhdojnë, sepse janë vetë, po të shikosh edhe Shqipërinë të 30 vjetë, normalisht është nërtu një sistem kaotik, një sistem ku se ekziston e drejta, ku nuk ekziston regullë, disiplina, nuk ekziston në normat normale tjetës, që futbolli shqiptar është i drejtuar, si që është politika, ashtu është dhe futbolli. Të kuptoj. E fundit, Rudi, se momentalisht ka që këshim të hapësirë, unë besoj dhe shpresoj që mund kemi rast tjetër për të komunikuar, sepse edhe zhvillime priten. Nuk ka ende kandidat zyrtar se nuk ka një datë, por Armand Duka pretendon një mandat 6 dhe në garë mund tjetë dhe zoti Shakohoxha. Një mandati i 6, ne me politikanë i mësuar dhe 30 vite, po në futbol nuk e di çdo të thotë kjo. Unë kam përmendur një herë tjetër
George Washington ka qenë president I parë I Amerikës dhe normalisht mas dy mandateve ai guri një rregull për Amerikën që dy mandate janë të mjaftueshëm sepse energjitë, idet, domethënë njeriu nuk mund të ofrojë më tepër se dy mandate. Po të shikosh rivalin e Armand Dukës, mendoj që pak a shumë është zogu ose fëmia I Armand Dukës, edhe ky person që në një farë mënyrë të më kam edhe një shoqëri personale, por nuk është personi I duhur që duhet të jetë për të përfaqësuar futbollin shqiptar, dhe ato njerëz që kanë zgjedhur për ta mbështetur, mendoj që nuk kanë zgjedhur një njerëz që është I besueshëm. Futbolli shqiptar ka nevojë për bashkim, ka nevojë për një figurë që është që pajtohen gjithë palë, në mënyrë që të punojmë gjithë për të mirën, për ndërtimin, nuk ka nevojë për klane, për luftra, se sigurisht që ky person ka jetuar me Armand Dukën 18 vjet në të njëjtin sistem. Pra bashk kanë bashkëpunuar, kanë mësuar zanatin, sigurisht që ky ka mjel lopën I malli, kurse ky I vogël ka mjek delën. Tani ky do me marr lopën, edhe do me lën tjetrin pa gjak. Kështu që për mua në aspektin e moralit nuk ka moral që Shakohoxha të përfaqësojnë futbollin shqiptar, sepse ka kënë partinë kryesor Armand Dukës 30 vjet të fundit, dhe sigurisht nuk ka që afrojnë Shqipërisë një model më të mirë, sepse nuk është ndryshe, është i njëjtë vjen prej të njëjtit sistemi. Duka gjatë gjithë këtyre viteve ka mjel lopën, ë? Duka ka mjel lopën, këto tjerë ka mjel këto delet e këto dhite vogla. Normalisht që kështu që tu bëhet fjalë për lopën, nuk bëhet fjalë për ndërtimin e një sistemi të futbollit nëshëm drejt një për përfaqësuar njerëz me nivele të cilat kanë ato kapacitetet që futbolli shqiptar dhe vetë Shqipëria ka nevojë. E qartë. Rudi, faleminderit shumë, unë besoj do të kemi mundësi tjetër të komunikojmë. Të përshëndes nga Tirana. Faleminderit, përshëndetje. Faleminderit, ishim në komunikim.